pasi grafiku i përhapjes së koronavirusit në Kinë u stabilizua dhe nuk po shfaqeshin raste të reja për një periudhë, tani infeksioni po rishfaqet. Virusi u diktua në një treg të peshkut në Pekin, duke rrizuar shqetësimet se infeksioni mund të ketë ardhur nga peshku i importuar. Por autoritetet e doganës thanë se analizat e peshkut të importuar kanë rezultuar vazhdimisht negative për virusin. Ekspertët thonë se rishfaqja ishte e pritshme sa po filluan të zbuten masat e izolimit. Muaj më parë kur filloi pandemia, e pata thënë se Kina ja dha virusin botës dhe se kur Kina vetë tash duke të infeksionin, bota do t'ia kthente përsëri virusin Kinës. Thjesht sepse nëse nuk bllokon plotësisht udhëtimet, do të kesh hyrje të udhëtarëve të infektuar. Autoritetet në Pekin po intensifikojnë masat për të ndalur përhapjen. Kina kanë ndaluar të gjithë të huaj të futen në territorin e saj. Fluturimet në dy aeroportet e krye qytetit janë përgjusmuar, po ashtu nuk lejojt hyrja për të gjitha ta që kanë rezultuar më parë pozitiv, ose që kanë temperatur dhe dyshohet se janë të infektuar. Edhe këto masa nuk garanton një ndalim të plot të përhapjes, thot Dr. Keith Neal. Although they've got strict quarantine in place, Me gjithë se këtu vazhdojnë masa të forta karantine, asgjë nuk është perfekte deri në momentin kur i izolon plotësisht njerëzit. Disa nga ekspertët kanë diskutuar mundësinë se ADN-ja e virusit të sapo shfaqur në Pekin mund ta lidh këtë infeksion me vatrat e sëmundjes në Evropë. They do know that the genetic uh, characteristics Kendra Kineze për kontrollin e sëmundjeve e ka konfirmuar se karakteristikat e organizmit në Pekin këtë radh janë të ndryshme nga ato të virusit të disa muajve më parë në këtë qytet. Kjo tregon se organizmi ka kaluar mutacione. Ekspertët e shëndetit publik mendojnë se qytetet të tjera të populluara do të kenë edhe më të vështirë të parandalojnë një rishfaqet të epidemisë, pasi e kanë të pamundur të vendosin masa po aq të forta izolimi sa autoritetet kineze. Në Evropë, Gjermania ka regjistruar shtim të rasteve, pasi 730 punojës të një fabrike për përpunimin e mishit rezultuan pozitiv për koronavirus. Ndërka që Zelanda e reja cila kishtë e njoftuar se nuk kishtë më raste aktive me koronavirus, tani ka deklaruar se dy gra që kishin ardhur nga Londra për të takuar me një të afrëm që povdiste, kanë rezultuar pozitive. nearly